Le takojmë bashkë shikues të nderuar me aty sot në hapësirën informative të orës 14 fillimisht titujt kryesor. Policia e shtetit ka goditur një celul terroriste që kishte planifikuar sulme në Shqipëri. Objektivi ishte goditja e opozitës iraniane e vendosur në vendin tonë. Zbulim tronditës në Britaninë e Madhe, 39 trupa u gjetën në kontenerin e një kamioni në Essex, i cili vinte nga Bullgaria. Drejtuesi 25 vjeçar nga Irlanda e Veriut u zhvë në pranga, mes viktimave edhe një adoleshent. Një tjetër draft për reformën zgjedhore, por nuk adreson rekomandimin e OSBE-ODIHR për depolitizimin e komisioneve zgjedhore. Për adresimin e shitblerjes së votës, parashikohet një deklaratë me shkrim e kryetarit partisë. Ditëve me diell dhe temperatura të larta i vjen fundi. Fillimi i nëntorit sjell vjeshtën e vërtet me rreshje dhe temperatura tipike të stinës. Ndërlikohet edhe më shumë çështja e Brexit. Ligjvënësit britanik refuzuan shkëputjen nga Unioni brenda afatit të 31 tetorit. Në pritje të vendimit të Brukselit për një tjetër shtyrje, Johnson shqyrton mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme. Është tashmë zyrtare, El Clasico i futbollit spanjoll mes Barcelonës dhe Realit do të luhet datën 18 dhjetor. Ndeshja e parashikuar të luajë më 26 tetor u shtyp për shkak të frikës së trazirave të shkaktuara nga protestat në Barcelonë. Pas këtij ndryshimi, katalanasit i pret një kalendar ferri. Policia e shtetit informon se ka arritur të godas një celul terroriste, e cila ishte angazhuar për të kryer sulme ndaj komunitetit Mujahedin të strehuar në vendin tonë. Struktura është pjesë e një rrjeti kriminal të drejtuar nga regjimi iranian. Sipas drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Ardi Veliu, një operativ i kësaj celule ishte infiltruar në mesin e Mujahedinëve për të zbuluar aktivitetet që opozita iraniane do të mbante në Shqipëri si objektiva të mundshëm për të kryer sulme ndaj tyre. Operativët kriminal me bazë në Ballkan, që janë vartës të Turgut ose të një trafikanti droge turk të lidhur me të, nga viti 2018 janë dërguar në Shqipëri për të avancuar planifikimin e sulmeve kundër Mekut, siç ishte diktuar nga Malek Zade dhe forcat Quds. Autoritetet shqiptare i kanë identifikuar këta individ dhe informacioni i siguruar nga informator nga brenda organizatës kriminale i ka lejuar autoriteteve shqiptare që të parandalojnë planin e marsit të vitit 2018 dhe planifikimet eventuale për sulme nga figurat e krimit organizuar që kishin si objekt Mekun për llogari të regjimit iranian. Shqipëria ka pritur një numër antarësh të Mekut, një organizat që e sheh veten si një opozit në mërgjim dhe si një alternativë praktike ndaj regjimit iranian, dhe për këtë shkak regjimi iranian e sheh atë si kërcënim serioz për mbijetesën e tij. 4 shqiptarë u arrestuan në Spanjë pasi kishin kultivuar 3 plantacione kanabisit, mbjella në një sipërfaqe toke prej më shumë se 1 hektar. Agjentët e policisë gjetën më shumë se 2 ton marijuanë në mesin e një parku, e cila nëse shitej në tregun e zi, do të kapte vlerën e 11.3 milion eurove. Gjithashtu ishin hapur edhe 120 gropa të tjera për plantacionin e radhës. 4 shqiptarët kishin zhvilluar një sistem të sofistikuar të furnizimit me ujë përmes tubave në toksor, ndërsa kishin edhe mekanizmat e dukura për tharjen e ashashit. Kampi i përbohej nga 5 tenda me sipërfaqe të përbashkët prej rreth 15 metra shkatror, ku kishte ushqim të bollshëm. Specialistët e policisë që dolën në një konferencë për shtyp thanë se shqiptarët ishin po aq specialistë të kultivimit të kanabisit sa janë kolumbianët për kokainën. Zbulim tronditës në Britaninë e Madhe, 39 trupa u gjetën në kontenerin e një kamioni në Essex, i cili vinte nga Bullgaria. Drejtuesi 25 vjeçar nga Irlanda e Veriut u zhvë në pranga. Mes viktimave është edhe një adoleshent. 39 persona të pajet janë gjetur brenda kontenerit të një kamioni në një zonë industriale në juglindje të Anglisë. Mes viktimave është dhe një adoleshent. Policia britanike bën me dije se shoferi i automjetit, një 25 vjeçar nga Irlanda e Veriut, është arrestuar. Sipas autoriteteve, kamioni ishte nisur nga Bullgaria
Lidhur me ngjarjen reagoi dhe qeveria e Londrës me kryeministrin Boris Johnson, që shprehet I tronditur nga ky zhvillim tragjik. Jam informuar për ngjarjen dhe Ministria e Brendshme do të punoj për të zbardhur atë që ndodhi. Mendimet e mia shkojnë për ata që humbën jetën dhe familjarët e tyre. Policia u njoftua fillimisht nga shërbimi I ambulancës, që zbuloi viktimat në automjetin e parkuar në një zonë industriale të Essex. Autoritetet britanike po punojnë për identifikimin e viktimave, por paralajmëruan se ky proces do të jetë mjaft I gjatë për shkak të dekompozimit të trupave. Jam shokuar dhe pikëlluar nga ngjarje tragjike në Grace. Policia e Essex ka arrestuar një individ dhe duhet t'u japim atyre hapësirë për të kryer hetimin e tyre. Nuk dihet ende nëse bëhet fjalë për emigrant të paligjshëm, megjithatë ky mbetet dyshimi kryesor I hetuesve. Në rrugët nacionale e Korç-Pogradec dhe Korç-Kapshtic janë disa njolla të zeza sa I takon numrit aksidenteve të shkaktuara me pasoja të rënda si materiale ashtu edhe në njerëz. Përveç përgjegjësisë njerëzore, ndërprerjet e shpeshta të akseve nacionale, mungesa e sinjalistikës dhe ndriçimit të natën, janë disa nga shkaqet që mungojnë në këto aksidente. Policia rrugore ka evidentuar nyjet e rrezikshme dhe u është drejtuar autoriteteve përgjegjëse të rrugëve për përmirësimin e sinjalistikës dhe kushteve, por jo gjithmonë ka marrë një përgjigje. Qarku I Korçës dhe në mënyrë të veçantë akset nacionale rrugore Pogradec-Korç dhe Korç-Kapshtic kanë disa dhjetra njolla të zeza, që nënkuptojnë pika ku ka patur aksidente të herpasershme dhe ku ka nevojë për përmirësim të sinjalistikës, ndriçimit apo dhe mënyrës se si janë ndërtuar kryqëzimet dhe hyrjet-daljet në rrugën kryesore. Këto mangësi që janë përgjegjësi saj pushtetit lokal, aq edhe autoritetit rrugor shqiptar, janë sinjalizuar nga policia rrugore në çdo rast kur janë hasur aksidentet. Por në shumë pak raste, këto sinjalizime janë shoqëruar me masa konkrete, duke detyruar policinë rrugore që të organizojë postbllokje në pikat e rrezikut. Jo pa qëllim ne kemi dalë në këtë pikë ku ju keni ardhur këtu, është një nga pikat e rrezikut të konstatuar dhe më herët nga ana jonë, për cilën ne kemi adresuar pranë autoriteteve kompetente, autoritetit rrugor, konkretisht bashkisë, I kemi adresuar, po themi, përmirësimin e sinjalistikës rrugore, mënyrën se si duhet të për themi orientuar trafiku me sinjalistikën vertikale dhe horizontale. Mund të themi që adresimi nga ana jonë e problematikave ka qenë, po themi, për rast pas rasti, në disa prej cilave kemi marrë dhe përgjigje, ende presim përgjigje nga autoritetet rrugore, qoftë autoritetet rrugor shqiptar, I mirëmbajtjes së rrugëve, qoftë nga pushteti lokal, bashkitë respektive. Policia rrugore u bën apel autoriteteve lokale që të marrin masa edhe për heqjen e tregjeve të palicencuar anës rrugëve. Prania e këtyre tregjeve bëhet premis për aksidente, sigurisht që këto janë tregjet informale të palicencuara nga bashkia dhe ne I bëjmë thirrje, përveç të bëjmë thirrje vetë tregtarëve, vetë banorëve të zonës për të qenë dhe për të stacionuar në lokacione më të sigurta, I bëjmë thirrje dhe autoriteteve përgjegjëse, siç është bashkia, policia bashkiake, për të ndërmarrë veprime institucionale për të licencuar tregjet dhe për t'i caktuar në vende të sigurta dhe për të rritur parametrat e sigurisë. Apeli bëhet edhe më I fortë duke patur parasysh që po afron stina e dimrit dhe këto rrugë të qarkut të Korçës bëhen edhe më të rrezikshme për shkak të temperaturave të ulta dhe rresheve të borës. Gripi ende nuk ka ardhur, por mjekët bëjnë apel për vaksinimin ndaj tij. Në fund të tetorit, fillimin nëntorit, nis fushata për mbrojtjen e personave më të rrezikuar nga virozat gripale. Instituti I Shëndetit Publik do të përfshijë në skemë fëmijët dhe mësuesit në kopshte dhe çerdhe. Ndjekim Ornela Jotin. Sezoni I gripit nuk ka filluar, por vaksinimi për mbrojtjen ndaj tij nis në fund të tetorit. Specialistët e konsiderojnë një sëmundje të rëndë dhe të paparashikueshme. Këtë vit, Instituti I Shëndetit Publik do të shtrijë vaksinimin falas edhe në kopshte e shkolla. Po promovojmë edhe vaksinimin e fëmijëve dhe të mësuesve të shkollave dhe edukatorët e çerdheve dhe kopshteve, sepse dhe ata janë një kontingjent shumë I rëndësishëm, sepse kujdesen për fëmijët. Gripi është një sëmundje që shfaqet çdo vit dhe ka 3 forma të ndryshme, formën e lehtë, formën e mesme dhe formën e rëndë, e cila mund t'i japi vdekje. Por a është vaksina mbrojtësi më I mirë I formave të gripit? Përfaqësuesi I Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Shqipëri thotë se vaksina rekomandohet për grupet më të riskuara,
ndërsa thekson se gripi nuk duhet të trajtohet me antibiotik. Kjo vaksinë nuk është për të gjithë popullatën, përdoret vetëm për një grup të caktuar personash që kanë probleme me zemrën, sëmundje kronike, diabet, apo për fëmijët e vegjël të cilët janë më të rrezikuar për ta kaluar më rënd gripin. Antibiotikët nuk rekomandohen për trajtimin e gripit. Të gjithë e dimë që gripi është një sëmundje virale, dhe mjekët në të tilla raste nuk duhet të japin mjekim, por as pacientët nuk duhet të shkojnë të marrin vetë ilaçet në farmaci. Gripi është një sëmundje ngjitse dhe shfaq komplikacione të rënda, veçanërisht tek të sëmurët kronik, gratë shtatzën dhe fëmijët. Çdo vit në botë dhe në vendin tonë, gripi është bërë shkak edhe i humbjeve të jetës, veçanërisht tek të sëmurët e moshave të treta. Pas 2 viteve dhe pas disa ndryshimeve në drejtim, Komisioni i Reformës Zgjedhore nisi këtë të enjte zyrtarisht punën për ndryshimin e kodit elektoral. Ekspertët e komisionit kanë përgatitur drafta mendime të bazuar mbi rekomandimet e OSBE-ODIHR, mbi bazën e të cilave deputetët do të përpunojnë ligjin e zgjedhjeve. Por ndonse pikë e fortë dhe përsëritur në kritikat e ODIHR, depolitizimi i administratës zgjedhore nuk është përfshirë në këtë ndryshime. Ndërsa lufta ndaj shitblerjes së votave, e përmendur në thuajse çdo raport të ODIHR, është menduar të bëhet nëpërmjet një deklarate me shkrim të kryetarit të partisë. Shkresa dërgohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kryetari angazhohet solemnisht se refuzon të blejë vota dhe të marrë financime nga krimi. Ekspertët e reformës kanë ulur kuotën e parave që partia përfiton kesh apo nga fondet jo publike, si gjobat e masat e tjera ndëshkimore nëse subjekti politik nuk tregohet transparent për financat. Në dhjetor të vitit të kaluar, një draft që ju vu në dispozicion komisionit me rekomandimet të tjera përveç atyre të ODIHR u quajt i njëanshëm nga Partia Demokratike dhe nuk u fut kurrë në agjendën e punës. Partia Demokratike nuk do t'jetë nesër në tryezën e reformës zgjedhore pavarësisht njoftimit për Selim Blu për të marrë pjesë në mbledhje. Sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi tha se PD dhe opozita i mbetet qëndrimit publik të shpallur në tryezën e organizuar nga OSBE. Ne jemi të gatshëm të kontribuojmë për reformën zgjedhore në mënyrë transparente, gjithëpërfshirëse dhe në barazim të plot me palën tjetër. Këto nuk i garanton komisioni jo legjitimi reformës zgjedhore, tha Bardhi. Partia Demokratike në tryezën e OSBE-s kërkoi krijimin e një strukture të posaçme për reformën zgjedhore me pjesëmarrjen e ndërkombëtarëve, me qëllim reflektimin e rekomandimeve të OSBE-ODIHR për zgjedhjet. Propozimet e PD-s për ligjin zgjedhor do t'jenë edhe pjesë e platformës së opozitës për zgjidhjen e krizës, ku PD pritet të shprehet edhe nëse bie dakord për ndryshimin e sistemit dhe cilin do të mbështesë. Partia Demokratike akuzoi prokurorinë se pëmbron 3 të zgjedhurit vendor të 30 qershorit të denoncuar prej saj si subjekte të dekriminalizimit, Valdrim Pietrin, Agim Kajmakun dhe Mark Babanin. Përmes një shkrese, Partia Demokratike akuzon prokurorinë se nuk po zbaton ligjin, duke zvarritur çështje dhe duke mos i dhënë opozitës informacionin e kërkuar për procedurën e ndjekur nga organi akuzës siç e parashikon ligji. Sipas ligjit, deklarimet e rreme në formularin e dekriminalizimit dënohen me burg nga 6 muaj deri në 4 vjet. Kapja e qeverisjes nga krimi përmes përfshirjes së individëve me rekorde kriminale në pushtetin vendor përbën një kërcënim të rëndë për integritetin dhe funksionimin e demokracisë dhe institucioneve demokratike, si dhe për vetë sigurinë kombëtare, interesin publik dhe të drejtat e qytetarëve. Ndëshkimi zyrtarëve të lartë është një nga 9 kushtet e vendosura nga Bundestagu gjerman për nisjen e bisedimeve të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, thuhet në kërkesën e sekretarit të përgjithshëm të PD-s Gazmend Bardhi. Për Valdrim Pietrin e Shkodrës, PD publikoi dokumente se ka qenë i dënuar dhe i dëbuar nga Italia për trafik droge. Për Agim Kajmakun e Vau të Dejes, se ishte në kërkim nga Greqia për veprën e rëndë të përdorimit të parave të falsifikuara. Për Mark Babanin e Vau të Dejes, se kishte bërë burg dhe ishte dëbuar për vjedhje makinash në Itali. Sa bashkia të gjithë shërbimet e munguara, si mund mungoj ujë pishëm në vendin e shtat. Ish prokurori përgjithshëm Theodori Sollaku është skualifikuar si kandidat për antar në gjykatën e lartë. Lajmi konfirmohet nga vetë Sollaku, i cili tha se shkak për këtë vendim të Këshillit të Lartë Gjyqësor është bërë një vendim shkarkimi në vitin 2007 nga presidenti i asaj kohe, Alfred Mojsiu. Sipas dispozitave ligjore të KLG-s, ndalohet emërimin në gjykatën e lartë nga juristët e spikatur, të cilët janë larguar apo shkarkuar për shkelje ligjore ose disiplinore. Ndërsa Sollaku tha se do ta apelojë vendimin. Gjithsej në garë ishin 22 kandidat. Këshilli kualifikoi vetëm 8, por me largimin e Sollakut mbeten 7. Gjykata e lartë duhet të ketë 19 antar, 16 gjyqtar karriere dhe 3 nga radhët e juristëve të spikatur.
Ndërlikohet edhe më shumë çështja e Brexit. Ligjvënësit britanik mbështesin ujdinë e Boris Johnson me Brukselin, por refuzuan shkëputjen nga Unioni brenda afatit 31 tetor. Johnson ngrin marrëveshje në pritje të vendimit të BE-s për një tjetër shtyrje dhe shqyrton mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme. Pikërisht kur mendoi se çështja e Brexit po shkonte drejt një zgjidhje me siglimin e një ujdeje të re mes Londrës dhe Brukselit, ajo po ndërlikohet edhe më shumë. Ligjvënësit britanik i dhanë shpresa të re me kryeministrit Boris Johnson, kur fillimisht votuan në favor të marrëveshjes së divorcit ditën e martë, por në votimin e dytë deputetët refuzuan me vetëm 14 vota më shumë propozimin e qeverisë për miratimin e projektligjit brenda 3 ditëve. Kjo do të ishte vetmja mënyrë për të konkretizuar shkëputjen nga Unioni brenda afatit të 31 tetorit. Pavarësisht të disfatës dhe kërcënimit të opozitës për të zhvilluar një referendum të ri, Johnson e hodhi topin në fushën e Bashkimit Evropian. Ai tha se do të ngrijë projektligjin e tij për Brexit në pritje të vendimit të Brukselit për t'i garantuar ose jo Londrës një tjetër shtyrje. Shpreh zhgënjimin tim që dhoma e përfaqësuesve votoi edhe një herë për të shtyrë Brexit, në vend që të mbështes afatin kohor që do të garantonte divorcin me ujdi më 31 tetor. Tani përballemi me pasiguri të reja, pasi Brukseli duhet të ndajë mendjen se si ti përgjigjet kërkesës për shtyrje. Deri në marrjen e një vendimi ne duhet të ngrim këtë legjislacion. Burimet të Downing Street thanë se nëse Brukseli do të mbështes shtyrjen, kryeministri do të kërkojë zgjidhje të parakohshme. Johnson u detyrua nga një ligj i aprovuar në parlament i kërkoi të shtunën Brukselit një tjetër shtyrje të afatit me 3 muaj, por kryeministri është kundër një mundësie të tillë dhe shpreson që bloku t'i thotë jo kërkesës. Bashkimi Evropian nuk ka vonuar të kthejë përgjigje britanikëve. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha se pas vendimit të kryeministrit të Boris Johnson për të ngrirë ujdinë e Brexit, ai do t'i rekomandonte vendeve anëtare të aprovonin një shtyrje të afatit të divorcit. Qëllimi sipas tij është të shmanget një divorc pa ujdi. Por këtë do të propozojë një procedurë me shkrim, tha Tusk në një postim në Twitter. Demokratët në Capitol Hill pretendojnë se kanë siguruar prova të forta në hetimet për shkarkimin e presidentit Trump. Informacionet kanë ardhur nga një zyrtar i lartë amerikan në Ukrainë gjatë dëshmisë së tij në Kongres. Ndjekim raportimin e gazetarit të CNN, Reid Binion. Ambasadori Sondland u përpoq të më shpjegonte se presidenti Trump është një biznesmen. Ai tha se kur një biznesmen është gati t'i nënshkruaj një çek dikujt, biznesmeni kërkon atij personi të paguajë përpara se të firmos çekun. Këto janë fjalët e Bill Taylor, kryediplomati i SBA në Ukrainë. Ai dëshmoi pas dyreve të mbyllura në Capitol Hill se presidenti Trump kishte urdhëruar të ngrinte ndihmat për Ukrainën, derisa vendi të niste hetimet kundër Biden. Shtëpia e Bardhë e cilësoi këtë si një fushat për njollosjen e Trump. Sot dëgjuam të tjera informacione selektive nga seancat e fsheta, me dyert të mbyllura e të motivuara politikisht të demokratëve. Trump përballet me kritika të forta nga demokratët dhe republikanët, pasi i cilësoi hetimet si një linçim. Nuk do ta krahasoja këtë me një linçim. Ishte një zgjedhje e gabuar fjalësh. Nuk duhet t'i kishte përdorur kur ato fjalë. Por megjithse nuk janë dakord me gjuhën e tij, republikanët i bën njehon frustrimit të Trump me hetimin e demokratëve. Nuk është një proces i drejtë, nuk është diçka që dhoma e përfaqësuesve e ka bërë në të kaluarën. I'm Reid Binion reporting. Erdogan dhe Putin dakordsohen për atë që e quajnë marrëveshje historike për veriun e Sirisë. Mbi bazën e ujdis, forcat siriane dhe ruse do të vendosen në zonë për të larguar luftëtarët kurdë dhe armatimet e tyre nga kufiri me Turqinë. E quajtën një zgjidhje vendimtare për Sirinë, në fund të takimit 6 orësh mes Vladimir Putin dhe Recep Tayyip Erdogan, presidentet e Rusisë dhe Turqisë sigluan një marrëveshje të re për Sirinë veriore. Sipas ujdis, forcat siriane dhe ruse do të vendosen në mënyrë të menjëhershme në zonën kufitare për të mbikëqyrur tërheqjen e trupave kurde. Gjithashtu ushtarët turq dhe rus do të zhvillojnë patrullime të përbashkëta. Luftëtarëve kurdu janë dhënë 150 orë kohë për të tërhequr 30 kilometra larg të gjithë kufirit nga Eufrati, deri në kufirin me Irakun. Dy udhëheqësit u takuan të martën në qytetin e Soçit në detin e Zi.
Duke filluar nga ora 12 e mesditës së 23 tetorit, policia ushtarake ruse dhe rojet kufitare sirian do ty në anën siriane të kufirit mes Turqisë dhe Sirisë, jashtë zonës së operacionit pranvera e paqes, për të lehtësuar zhvendosjen e forcave kurde dhe armëve të tyre. Operacioni duhet të finalizohet për 150 orë. Patrullimet ruso-turke do të nisin në perëndim dhe lindje të zonës. Një armëpushim i ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara duhej të skadonte mbrëmjen e së martës dhe Ankaraja kërcënoi të riniste ofensivën edhe më fort se më parë, nëse kurdët nuk do të largoheshin. Aksioni ushtarak i Turqisë erdhi pas njoftimit të papritur të presidentit amerikan Donald Trump për të tërhequr trupat amerikane nga Siria Veriore. Kjo gjë sipas analistëve cimentojë ndikimin rus dhe turk në rajon. NATO përshëndet armëpushimin në verilindje të Sirisë të arritur nga Turqia dhe Rusia. Sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg tha se kjo është një mendësi reale për paqe në këtë zonë. I think what we have seen over the last days is encouraging. Ajo që kemi parë ditëve të fundit është inkurajuese, pasi tregon se është mundur të ecim drejt një zgjidhjeje politike për Sirinë. Kushti i parë për të arritur atë është të ndalojmë dhunën dhe luftimet. Nga ajo që kemi parë kemi reduktim të dhunës dhe luftimeve, por duhet akoma punë që të arrijmë në një zgjidhje reale politike për konfliktin në Siri. Then we need to move on, building on that. Volejbolistët e Partizanit zbresin sërish sot në parket me kampionet e Shqipërisë që janë në raundin e 2 të Champions League. Skuadra kryeqytetase ka udhëtuar drejt Budapestit, ku do të përballet me klubin e njohur Vasas. Hungarezët janë pjesëmarrës të rregullt në Champions, ndaj për Partizanin do të jetë një sfidë tepër e vështirë. Vajzat e kuqe vinë nga suksesi i pastër në kampionat 3-0 ndaj Teutës, ndërsa për të mbërritur në këtë fazë të Champions, kampionet eliminuan bosnjakët e Jodin Zvobërçko me 2 fitore. Ndeshja e parë luhet sot në orën 18. Lajmi mirë për të gjithë ata që presin vjeshtën e vërtet. Ditët e fundit të tetorit sjellin rënje të temperaturave dhe rreshje dhe pikërisht ditëve me diell i vjen fundi në fund të tetorit apo ashtu edhe temperaturave të larta. Pritet përmbysje e tablos sinoptike në të gjithë rajonin e Ballkanit, duke përfshirë edhe Shqipërinë. Masat ajrore të ftohta nga veriu e Europës do të depërtojnë deri në skajin lindor të mesdheut, duke sjellë rënje të menjëhershme të temperaturave të ajrit, ku në disa zona të Ballkanit dhe Shqipërisë priten edhe temperatura deri në 0 gradë Celsius. Përveç temperaturave të ulta, fundi i tetorit sjell edhe rreshje të konsiderueshme, ku në shumë zona malore të rajonit ballkanik priten edhe rreshje dëbore. Në vim juftoj të ndishni 1 minutë nga lajmet e showbizit botëror me filmat që kanë korrur sukses në kinema dhe ato që duket se do të dështojnë. Terminator ishte filmi që theu rekorde në vitet 90, por për fansat ka një surprizë. Nëntori nis me premierën e prodhimit më të ri, që rikthen në ekran Terminatorin e famshëm. Më një nëntor do të shfaqet premier Terminator Dark Fate dhe reagimet kanë qenë fantastike. Joker ndërkohë pritet të vendosë një rekord të ri botror me fitime marrëmendëse nga arkëtimet në kinema. Deri më tani në të gjithë botën, Joker, kandidata dhe për çmimin Oscar, ka arkëtuar $738 milion. Përkundër Joker ecën Gemini Man, që duket se nuk do të vendosë asnjë rekord. Deri më tani janë arkëtuar vetëm $118 milion. Duket shumë, por marketingu kishte parashikuar arkëtime për 2 javët e para pas premierës deri në $240 milion, por këtë herë Will Smith dështoi. Jo të gjithë mund të jenë fitues. Kemi ardhur këtu në fund, si gjithnjë kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cn.com, sikurse mund të informoheni edhe përmes të rrjeteve tona sociale. Bashkë ndajemi këtu, shikim të këndshëm në vijim. Mirupafshim.